Drita jeshile që shumë vende europiane dhanë në lidhje me mundësinë e lëvizjes së shqiptarëve pas masave shtrënguese të COVID-19, duket se ka reflektuar tek shqiptarët që duan të udhëtojnë, por dhe ata që duan të vinë në Shqipëri për të kaluar pushimet. Nga ana tjetër, dhe lehtësimi i masave anti-COVID në vend ka bërë që të shtohet numri hyrjeve dhe daljeve në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Muaji Korrik ka shtuar lëvizjet pranë portit, ku dy fundjavat e para të këtij muaji kanë shënuar dhe numri më të madh të udhëtarëve që pas një vit e pak muaj nga pandemia e COVID-19. Vetëm gjatë fundjavës së kaluar, 6200 udhëtarë kanë përdorur portin e Durrësit si mjet transporti për të hyrë dhe për të dalë nga vendi ynë. Kërkesat më të mëdha për udhëtim mësohet se kanë qenë për të mbritur në Shqipëri. Gjatë muajit qershor, 36000 mësohet se ka qenë numri i udhëtarëve që kanë hyrë dhe kanë dalë nga Shqipëria, ndërkohë që Korriku duket se ka nisur me ritme edhe më të larta. Dhe pse fshinjë ynë, Italia vazhdon të ketë kufizime për shqiptarët që duan të shkojnë për tejdetit, të shumtë kanë qenë pashkadetarët që kanë ardhur nga Italia për të pushuar në shtëpitë e tyre. Por nga ana tjetër, ky port përdoret edhe si një mundësi mjaft e mirë tranziti për të shkuar në shtetet të tjera të bashkimit Europian, të cilat tashmë kanë lehtësuar masat hyrëse. Gjithsesi, ajo që bie në sy është fakti se porti i Durrësit është përdorur më së shumti për të hyrë në Shqipëri, me 2/3 të numrit të përgjithshëm të udhëtarve.